hapja këtyre degëve të reja është megjithmonë një ngjarje dhe studentët që vinë në këto degë për të studiuar, realisht unë dua t'i uroj forcë, durim dhe përkushtim të madh. Nuk janë degë fitimprurse, universitetet shtetërore i kanë këto degë, por studiosh në ditët e sotshme kur të gjithë priren drejt asaj që jep që ditën e parë që kanë mbaruar shkollën, realisht tregon që keni një pasion të madh. Dhe aq më tepër që do të jetë bursa me emrin e Ismail Kadares, është akoma dhe më shumë. Ju jep akoma më tepër një lloj detyrimi. Vinte në një moment shumë të bukur kjo bursë ose le të themi ky projekt që mbase vlerën nuk e ka aq shumë tek vlera monetare, këtë e di më mirë se kushdo Henri, por e ka tek efekti që ai prodhon dhe tek modeli i mirë, por sidomos tek kthimi i vëmendjes, sepse për hir të vërtetës duhet ta pranojmë që sa herë flasim për kulturë, për libra, për letërsi, për histori, pra shkurt për lexim, e kemi shumë të vështirë që të mbajmë vëmendjen e opinionit, vëmendjen e burimeve të ndryshme financiare drejt këtij investimi që padyshim është më i rëndësishmi. Sot ja vlen sepse është një eveniment shumë i veçantë, është një new ose një moment pioner, më shumë se i veçantë, i vlefshëm për të regjistruar në kronikën e historisë së Universitetit Evropian Tiranës, po besoj dhe të humaniteteve në Shqipëri. Kemi kënaqësi shumë të veçantë të lajmërojmë që shkrimtari i njohur Ismail Kadare na ka autorizuar të emërtojmë me emrin e tij bursën Kadare, bursë të dedikuar humaniteteve ose shkencave humane. Ne kemi një detyrim si universitet, tashmë që jemi rritur pak në moshë dhe në përmasë, që të kontribuojmë ose të kthejmë shoqërisë në mënyrë harmonike, në mënyrë të organizuar një impakt ose një ndikim në gjithë ato fusha në të cilat është e vështirë që tregu ta jap drejt për drejt kontributin e vet. Kjo është arsyeja pse humanitetet tek ne tashmë të organizuara në një fakultet më vete, në një departament më vete, meritojnë dhe këtë mbështetje financiare nëpërmjet bursave Kadare. Bëhet fjalë për krimin e një fakulteti të ri në UET, më së pari, që u kushtohet shkencave humane, edukimit dhe arteve liberale. Konkretisht, departamenti ynë i shkencave humane aktualisht e ka një program studimi në komunikim dhe marrëdhënie publike, por pasurohet me një sër programesh të tjera në letërsi, në lingvistik, në gjuhë huaj, në filozofi, në shkencat e historisë dhe në religjion. Dhe këto cilat në fakt marrin një lloj sponsorizimi në këtë universitet privat dhe ne shpresojmë shumë që të zgjojmë interesin për artet, për letërsinë, ashtu siç e kemi nisur javën e kaluar me kolonin e arteve, edhe për filozofinë, historinë, religjonin. Themelimi i këtij departamenti dhe i këtyre degëve është një sfidë e madhe për universitetin dhe kjo sfidë sapo ka filluar. Cila është ambicia? Ambicia është të krijohet një pol i shkencave humane në UET, dhe jo vetëm në UET, por në të gjithë vendin. Pse jo dhe me pretendime dhe me të mëdhaja, por jemi, si që thash, në hapat e para të një sfide, dhe kjo në të bënd që të jemi modest në shprehen e sotme.